Të edim. Për pos me e, jo pos herë se s'manjen heqmu dhe unë paguj me qef kostën e qemit një i lirë, dhe as desha di fare se a mërziten apo jo me ndërë lidrat që janë aty sot, apo edhe Berisha që zgjedh. Dakor, dakor. Zoti Mundizi, po si është klima? Si është klima? A është tashmë opozita e fortë? Çfarë do ndodhë në 2025-ën? Se kjo është shumë e rëndësishme. Pra, gjithë misioni opozitar në këtë kohë që ka ngel, nuk është më tollavia, erdhe apo s'erdhe gazi, erdhe apo s'erdhe gjekmarka, u bashku flamurin e gazit. Ju mos ka me emra, me emra politika bëhet me emra. Me emra politika. Nëse ne u shkojmë qytetarëve shqiptar me emra palaço për të qenë ofertë detyruese, o zgjidh palaçon tem 2025, o palaçon e Ramës, nuk fitojmë kurrë. Emra është politika. Po ç'do bëjmë? Pra, si unë, aty ka shumë tjerë që flasin. Edhe unë uroj e shpresoj që të jetë e qartë në këtë muaj korrik që do të përmbyllet përfundimisht ato tre nene apo veshja që ka kjo e që na thoni reformë zgjedhore. Të janë disa detaje të kodit. E para, duhet të jetë i qartë publikisht kryesia dhe leadershipi i Partisë Demokratike, qoftë Berisha, të thotë e duam apo se duam votën diasporë. Jo të artikulojmë rrumullakisht. E duam. Një minutë. Do ta ngjoj të plotën, mos mi bjerim me detaje teknike ti bëj Çelibashi, jo Blykbashi. Aha. Blykbashi duhet thotë ne kemi kusht pa negociuar votën e diasporës. Kur mos votofshin për ne, por është një drejtë e mohuar 34 vite dhe ata janë qytetar shqiptar, e kanë listën këtu, emrin në listën e votimit, duhet votojnë. Ka sugjeruar Çelibashi. Duhet, nuk ka sugjerim duhet. E bëjmë këtë zë tha. Betejë në çdo dalje publike në kuvent, e duam. Jo po se si do ta bëjmë elektronik me Facebook, me lejë detaje teknike, e bën Çelibashi, jo Blykbashi. Listat e hapura. Thot kushtetuta jo më pak se 2/3 opozitat duhet hejt dorë fare me negociata me Damianin. Nuk ka punë fare. Janë të hapura listat. Në moment që Murrizi ka këmgull dhe e ka rëzuar hersin e Blykbashit dhe Gjiknurit në kushtetuse, opozitat do të thot ne do respektojmë kushtetutën. Nëse kushtetuta thot jo më pak se 2/3 hapura, ne nuk kemi asnjë arsye për të mbyllur atë 1/3. Sepse ne nuk kemi hajdut në listat e ardhshme që t'i ruajmë nga spaku. Rama mund ta mbyllë 1/3. Sepse ka nga ata që shkojnë dy herë në ditë ke spaku, shkojnë më shpesh spak, sa në parlament apo në qeveri. Opozita nuk ka pse, duhet i ketë 100% të hapra. Po duhet bëj betej për në prishjen e zona zgjedhore që është në kotë. Mos në vërdalise me 12 zona zgjedhore, se me këto 12 zona, Rama merë 7 mandate të vjedhura. Tritan Qeho merë me 13.900 votën Gjirokastë, një mandat, Damian Gjiknuri me 6.800 mandat. Pra duhet të tentoj drejt Shqipërisë i zonë zgjedhore, ose të dajnë 2-3 zona. Pra 3-4 pika ka për lejë detaje teknike. E kuptova. Nuk është teknik, është në kryetari Partisë Demokratike. Është edhe një çështje shumë e rëndësishme, ëh? Koalicionet parazgjedhore, që me sa duket nuk po gjejnë dakordsi. Mendon se do të ketë koalicione, do të kthehen koalicionet parazgjedhore? E para, personalisht si njëri që kam kandiduar në ai parti lëvizje legalitetin 2009, brenda koalicionit PD-s, jam kundër koalicioneve parazgjedhore. Është një formulë hipokrite për t'u vjedhur votat partive të vogla për të marrë mandat partitë më dhaja. Ne kemi vënë pragun kushtetut 1%. Me 1% do të thotë që nëse votojnë 1.8 milion shqiptar me 18.000 vota çdo subjekt politik, po të jetë Shqipëria një zonë zgjedhore, merr një mandat deputeti. Unë jam që çdo subjekt politik të provojë kellqet tek qytetari. Nuk ka pse me gjithë konsideratën personale që kam, Fatmir Mediu, Dasheu, Gon Duka, Nart Noga, Vangel Dule, ku diun, të të rrinë deputet prej 4 palë zgjedhësh në sjelljen e Partisë Demokratike. Kanë subjektet politike tyre, sepse i bëjnë më shumë nerë opozitës. Sepse jo gjithë janë dakord me Murrizin, Berishën, Nokën. Ai që s'do mund do Dasheut. Ai që s'do Flamurin do Nart Nokën. Ai që s'do Nartin do Dulën. Ai që s'do Dulën do Idrizin. Se cili për tyre është ndryshe për çfarë i marrin këta subjektet politike të regjistruar në regjistrin e Partisë Politike të Tiranës? Të dalin garojnë vet. Se cili të ketë 140 kandidat dhe të morë 1, 2, 3, 5, 7 mandata të ketë koalicion. Ne kuptoj, shumë që. Pas zgjedhor, sipas takatit që ke. Partia e Legalitetit në 2009 ka marrë 13.000 vota në gjithë Shqipërinë. I takon të i mandat deputeti. Votat e mija në qarë fjerit i mori 6 i PD-s. Për çfarë është kjo koalicion? Për të bërë trenin e madh që t'i bëjmë zmetë, Ramës edhe këtu, për jo më sotri. Se më thonë mu që na prishe punët i kur dole me... Për, pse prishe punët e para ishë mre në koalicionet? Dhe dyta, i di ata qytetarët e qarë këtë fjerit, i di kaq të pavëmençëm që kanë ngatruar PLL-n me PD-n dhe Murrizin me Idrizin? Jo, kjo s'ka gjaza që të ndodhë. Po jo, më nuk ndodhë. Dhe 110.000 vota në 2009-2013, partive të vogla janë vjedhur në mandatet për këthyre nga PD dhe PS-e. Pse? Edhe kur kam kandiduar në 2021 me PD-shën, partinë që kam krijuar, 4.700 shqiptare kanë ditur mirë që unë nuk jam pjesë atyre, e kanë ditur mirë kush është emri, dhe s'ka ndashu këta.
Edhe ta që votun Lan Bekën, edhe pse unë isha dakord për mënyrën se sinodhi, por që nuk e kanë ngatruar kurse as ngjanë Roland Beko me Belin Kliçit. Jo, por janë njerëz që nuk kanë qenë dakord, nuk e duan, për shumë arsye, s'kan dash Mishtimin, s'kan dash Belindin, s'kan dash Tamurin, ku diun, s'kan dash Berishën, dhe ka shkruar çfrymë dhefën e tyre për mos mendën shpjega dhe Landit. Zoti Murizi, meqense jemi te Berisha, zgjedhjet e 2025-s. Ne jemi këtu, paktën... jo, si Berisha është në arrest shpije prej 6 muajsh. Jo, se e përmendë Zoti Berisha. Me sa duket do të çojë ai Partinë Demokratike drejt zgjedhjeve. Ndoshta edhe kandidat për kryeministër. Ke një ide se si duhet të komportohet me zhvillimet më të fundit Partia Demokratike? E para, Berisha e zgjedhur në 2022-shin kryetari Partisë Demokratike me parimin një antar i votë. Në statut Partisë Demokratike zgjedhjet bëhen një herë në 4 vjet. Dhe deri në 2026 është kryetar legjitim i forcës Partisë Demokratike tashmë, me që na e patë ndajë zyrtara rrugore gjatë kohës ishte Luli. E kemi zgjidhur këtë dilemë. Pra, nuk e kemi zgjidhur ne, më shkoj hako tek i Zotit, sepse ajo vul, ajo i kontributa, nuk është gazetarët, përsa i bërket përshaktimin. Po kallë të u i kisha,